Report TV ka siguruar raportin e prokurorisë që mbajt pasdites së premtes për mbetjet që u gjetën në tragedin e linjës Brindis-Vlorë, të cilat u bllokuan në portin e Florës. Në raport thuhet se janë bërë matjet me pajisjen mini-re të mbetjeve, nga e cila rezultoi se ato nuk kanë përmbajtur radioaktivitet. Pajisja specifike për matjen e radioaktivitetit të emëruar mini-re disponon 9 nivele për matjen e niveleve të rrezikshmërisë së lëndëve radioaktive. Procedura u shoqërua me fotografitë e nevojshme kriminalistike. Johnny dhe Massimo Prudentino, administrator të kompanisë të Damian, brenda tragedit të së cilës u gjetën dhe u bllokuan mbetje të dyshuara me rrezikshmëri që do të groposeshin në Shqipëri, kanë reaguar duke mohuar pretendimet. Në një prononcim për mediat nga Vlora, ata kanë paraqitur edhe disa dokumente, ku sipas tyre çdo gjë është e certifikuar. Ata deklaruan se kanë dokumente që kanë bler materialin izolues dhe vajnë për motorin e tragedit. Tutto questo noi lo abbiamo documentato. Quei fusti di olio. Datë 19 shkurt është kërkuar leje në portin e Vlorës për këto mbetje që janë grumbulluar në anije gjatë një periudhe normale pune dhe kur kanë qenë në kantier. Dy sheq të vjetër, riparimet e tjera që janë bërë. Në të gjitha anijet ky është një material izolik termik që përdoret bën ndarjen e kabinave në një traget. Ne kemi dokumentet. Fuqit me vaj është ai që përdoret për motorët e anijeve. Ne kemi edhe fotografit, kemi edhe datën dhe faturën që i kemi bler. Janë vendosur në pozicion për të krijuar një barrier edhe për materialet e tjera që ishin në traget për periudhën që ishte në kantier. I kemi kërkuar edhe kantier që t'i shkarkonte këto mbetje në Splitit, por edhe çështja logjistike nuk na lejoi. Materiali izolues janë hapur qeset për të kuptuar se për çfarë materiali bëhet fjalë. Ka certifikim nga kompanitë. Janë materiale që janë në të gjitha anijet për të bërë sigurimin. Kemi edhe materialin që vaji është i ri. Ndërkohë mohuaret një nga administratorët e kompanisë italiane, Massimo Prudentino, që ka në pronësi tragedin ka reaguar për Brindisi Report, ku mohon që mbetjet të jenë të rrezikshme. Kompania thot se mbetjet kishin mbetur në traget, pasi kishte bërë remont në Kroaci, por habit fakti që këto mbetje nuk u lan as në Kroaci, as në Itali, por u sollën në Vlorë. Por sipas administratorit të kompanisë italiane, mbetjet nuk u lanë se nuk kishin kohë dhe kishin vështirësi në kantier për hapësirën, prandaj u sollën në Vlorë. Kompania italiane ka paraqitur edhe një dokument, që sipas tyre është kontrata që ka lidhur me kompaninë shqiptare Delfini 1 për mbetjet me të cilën punojnë për 10 vitesh. Pas ngjarjes janë në filtër të gjitha firmat e pastrimit, pasi dyshohet se Delfini 1 kamuflonte si produkte kimike pastrimi mbetjet toksike. Për këtë ngjarje, policia arrestoi të njëjtën 6 persona dhe bllokoi në traget pjesën tjetër të materialit të dyshuar, si lëndët ndaluar për të hyrë në Shqipëri. Gjatë kësaj të shtune, një grup të rinj kanë protestuar para portit të Vlorës në lidhje me situatën e krijuar pas gjetjeve të mbetjeve në një prej tragetet e linjës Brindisi-Vlorë. Të rinjt kanë mbajtur pankarta në duar ndërsa i kanë bërë thirrje qytetarëve të Vlorës që të bashkohen protestës. Ata i kërkojnë SPAK-u që të hetojë dhe të vendosë para përgjegjësisë autorët. Ata potencialmente